Rip Van Winkle. Kjo është një histori e pabesueshme dhe fantastike, por është e vërtet. Ndoshta po aq e vërtet për të gjithë ne, sa është për Rip Van Winkle-in, një fshatar nga Amerika e Lashtë. Hey Rip, mund të më ndihmosh pak këtu? Sigurisht, prit pak. Ej, faleminderit, ti je një perl. Dhe i till është vërtet. Një gur i çmuar, i shtrirë gjatë gjithë ditës në diell duke vezulluar nga djersa e duke mos bërë absolutisht asgjë. Burri yt, ai është një djalë i mirë, Wilma. Rip, ashtu siç u ngrite për të ndihmuar Henryn këtu, pse nuk më ndihmon me 1000 gjëra që duhen bërë nëpër ferm? Si fillim, riparo gardhin, rregullo çatin, pastro kopshtin dhe bëj një pastrim deleve. Oh, të gjitha këto sot? Të gjitha këto sot? Para dreke! Do të ndihmoj unë, babi. Jo, ti shko dhe luaj. Shiko çfarë të bërë dje. Një hark. Faleminderit, babi. Do t'ua tregoj shokëve të mi. Të gjithë po vinë këtu. Jo, bëje kështu. Jo, vrapo ndaj dhe hidhe lart kështu. Në asnjë mënyrë, nuk bëhet kështu. Si është puna, fëmi? Po përpiqeni të fluturoni balon? Balonat e tua nuk janë të mira, ato nuk fluturojnë. Oh, ato do të fluturojnë nëse dini ti bëni ato. E ani t'ju tregoj. Rip e gjeti veten duke u mësuar fëmijëve se si të fluturonin balonat, dhe kjo ishte gjëja më e bukur e jetës së tij. Madje u bënte edhe balona të reja dhe fluturonin bukur. Kur fëmijët u lodhën nga balonat, të gjithë filluan të luanin me harkun. E shoku më i mirë që kemi pasur ndonjëherë. Vërtet? Oh, e jani këtu të gjithë. Rip, nuk bëra asgjë sot sërish? Ai na mësoi si të fluturojmë balonat. E po, dikush duhet t'i mësonte ata. Madje më quajtën mikun e tyre më të mirë. Shumë i vetkënaqur, ha? Kur do t'i bësh punët e tua, Rip? Kjo është e pamundur. Unë do të shkoj në kopësht me njëherë. Rip filloj të punon të në kopësht, kur a i pa një familje të vogël milingonash duke ngrën një copë bari të keq, që duhet ta hiqte. Unë nuk mund t'ju mohoj ushqimin tuaj. Përfundoni drekën tuaj dhe më pas do t'a heqim këtë copëz. Rip pa një vemje në një grup tjetër barash të këqia. Të bëftë të mirë, shoku. Ushqeu mirë dhe kur të rritesh bëu një flutur e fortë dhe e bukur. Rip, pse nuk po punon? Mirë, le të ikim që këtu. Si thua, Ulf, për në pyll apo jo? Pra, Rip e çoi qenin e tij Ulfi në strehen e tij të preferuar në të gjithë botën, në pyllin në malet Catskill. Ai zgjodhi vendin e tij të preferuar buzëli qenit dhe ushtri në hijen e freskët të një peme. Duke shijuar erën, qiellin e pastër blu, ngjyrën e artë të diellit, duke parë zogjt dhe bletët. Bota është vërtet shumë e bukur, Ulf. Krijuesi ka bërë një punë vërtet të mrekullueshme duke bashkuar të gjitha këto ngjyra dhe këto tekstura së bashku. Ah, sikur një ditë Wilma të mund ta shijonte këtë. Ajo punon shumë. Kjo ndodh sepse është e vetmja që punon. Ti me të vërtet duhet të ndihmosh shumë më tepër. Kush e tha këtë? E dëgjove edhe ti, Ulf?
Rip u befasua nga zëri i ashpër dhe e qeshura e tij sarkastike tallse. I intriguar, ai ndoqi tingullin. Të tingulli e çoi gjithnjë e më thellë në pyll, derisa arriti në një vend që nuk e kishte ditur kurrë më parë. Ulf, ku jemi kështu? Çfarë është kjo? Rip kërkoi përreth dhe pa një burr mjaft të vogël që mbante një fuçi të madhe në shpinë. Ishte e qartë se fuqia ishte shumë e rëndë për të. Rip, me dashamirësi, shkoi për të ndihmuar më një herë. Hej zotri, më lejoni t'ju ndihmoj me këtë. Faleminderit, faleminderit. Duhet të shkojmë atje lart. Rip u ngjit me mundim në një mal shumë të pjerrët, duke arritur në maj. Dhe kur arriti në maj, ju dukë si kur ishte në një bot tjetër. Ku jam unë? Unë jam këtu me lëngun. Në regull, do të pim pa kur të pushojmë. Mund t'i thuash ati të vendosë atje lartë. Ishte e çuditshme. Burrat po luani një loj me birile dhe top, por nuk ishin fare të knaqur apo të lumtur. Çfarë super goditje, e mrekullueshme. Ju e dini se do të shionit lojnë shumë më tepër nëse do të brohorisnit pak? Nuk është e gjithë jeta për t'u argëtuar dhe për lojra, Rip. Sipas momentit mund të argëtohemi dhe të shlodhemi, dhe sipas momentit duhet të jemi serioz dhe të palodhur. Ishte zëri yt ai që unë ndoqa. Nga e diti kush jam? Ai është një shok i mirë i gëzuar, shef. Ai më ndihmoi me nxitim. Ky është problemi i tij. Ai ndihmon vetëm ata që dëshiron. Ndryshe duhet kishte ndihmuar gruan e tij në shtëpi dhe në ferm. Ah, e di. Gruaja ime mund të jetë pak e ashpër ndonjëherë, por ajo është një grua e mirë me të vërtetë. Burrat e vegjël të gjelbër vazhduan lojën e tyre në heshtje dhe më pas, ata u dukën të lodhur, gati për të ofreskuar. Hej Rip, të marr ato kupa dhe të derdh lëngun, apo jo? Sigurisht. Dhe ndërsa derdh lëngun, ki kujdes. Mos u ngatërro me gjëra të çuditshme. Më tregoni për veten. Kush jeni ju të gjithë? Dhe pse jeni kaq serioz? Ne jemi rojtarët e pyllit dhe njerëzve përreth, dhe ne kurrë nuk jemi të lumtur të shohim një jetë të humbur në tembelizëm dhe pa qëllim. Dikush duhet të admirojë diellin, qiellin, lulet dhe bletët, dhe të mësojnë fëmijëve të fluturojnë balona. Thjesht nuk e kupton apo jo, Rip Van Winkle. Nëse do t'i kishe bërë mirë punët e tua, do t'i kishe pastruar kopshtin tënd kur u rritën barat e këqija, dhe do t'i kishe riparuar gardhin kur u shfaq plasaritja e parë, do t'i kishe gjithë kohën e mjaftueshme për t'i mësuar fëmijëve të fluturonin balon, dhe të vazhdoj me buqësinë dhe të gjitha gjërat e tjera. Gjërat që duheshin bërë, mos e përdor mirësinë si justifikim për tembelizmin. Pak lëng, shefi? Dhe teksa Ripi derdhi lëngun shefit, për herë të parë, vuri re se ishte diçka shumë e çuditshme. Rip kishte shumë kuriozitet. Ai dëshironte të provonte pijen. Dhe ndërsa po derdh lëngun, ki kujdes. Mos u ngatërro me gjëra të çuditshme. Rip mendoi se ndoshta e kishin këshilluar të mos e shijonte pijen. Por burrat e çuditshëm po pinin sasi të mëdha dhe dukeshin në rregull. Po sikur të provoj një pikë. Vetëm një. Vetëm për të parë se çfarë shije ka. Sigurisht kjo nuk mund të bëj asnjë dëm. Jo, nuk duhet ta bëj. Rip, ti je një hero që i qovi të gjitha këto në mal. Po Rip, faleminderit. Gjanzi një herë ftoi dimrin në një ditë nxehtë vere. Kjo ishte shumë për Ripin. Ai thjesht duhet të provonte lëngun e çuditshëm. Ai mori pak në pëllëm të tij. Shefi e pa, por nuk tha asgjë. Ripi e gëlltiti atë. E po, ai ishte paralajmëruar. Lëngu ishte aq i shishëm sa Ripi mori grushta të tërë, dhe më pas mbushi një gotë dhe e gëlltiti. Së shpejti, dielli përëndoi dhe hëna u ngrit mbi qiell. Rip filloi të ndiejë shumë i përgjumur. Ai rrëshqiti mbi barin e butë dhe të gjelbër dhe fjeti shumë i qetë. Wow, çfarë dite ka qenë. Ka dal dielli. A kanë fjetur këtu gjithë natën? Wilma do të tërbohet. Oh, hajde Wolf. Ah,
Ai di Alfa Mkeq duhet të ketë shkuar vetë në shtëpi për të marrë darkën e ti. Është koha që të shkoj dhe unë. Rip u kthye në shtëpi, por malet kishin diçka të çuditshme, diçka të re. Rip kishte një ndjenjë shumë të çuditshme, por ai e shkundi veten mirë dhe hyri në fshatin e tij. Kush janë gjithë këta njerëz? Dhe pse vishen kështu? Pse nuk ka asnjë fytyrë që ta njoh? Është Henry ai? O zot, ai duket i vjetër. Hey, Henry, ti je? Po. Kush je ti? Rip? A je ti? Sigurisht. Sa vite je rritur brenda një nate, Henry? Dhe pse çdo gjë është kaq ndryshe? Një nat? Rip, ti ke ikur plot 20 vjet. 20 vjet? Çfarë? Si është e mundur? Dhe ndërsa po derdh lëngun, ki kujdes. Mos u ngatërro me gjërat të çuditshme. Kam fjetur 20 vjet. O, Wilma! Rip Van Winkle nxitoi për në shtëpinë e tij dhe pa se ishte e vetmja shtëpi në të gjithë fshatin që ishte e vjetër, e rënuar dhe pothuajse duke u bërë cop-cop. Gruaja e tij nuk dukej askund. Henry, ku është Wilma? Po djali im. Kur nuk u ktheve dhe askush nga ne nuk mund të gjente, Wilma u largua nga fshati me djalin tënd dhe shkoi të qëndronte me babain e saj. Djali im, ai duhet të rritur kaq shumë. Oh, kam dëgjuar se është një djal i ri mjaft i pashëm, ashtu siç ishe ti. Shpresoj që ai mos tjetë si unë, dembel, gjithmonë t'ja lërë gjërat rastësisë. Ti je një shok i mirë, Rip. I mirë vetëm kur më pëlqente. Po të isha vërtet i mirë, do të kisha bërë më shumë përpjekje për të ndihmuar gruan time të gjorë dhe do të kujdesesha për fermën. Është egoiste të bësh vetëm atë që të pëlqen gjatë gjithë kohës. A u interesoj akoma unë? Familja jote të do, Rip. Ata do të donin të të kishin përsëri. Jo, aq shpejt. Rip vendosi që tani do të takohej me familjen e tij vetëm kur të mund të tregonte se ishte një njeri që kishte ndryshuar. Kështu, ai filloi të riparonte fermën e tij të vjetër. Shokët që ai kishte ndihmuar dhe të gjithë fëmijët tani të rritur që e kishin menduar si mikun e tyre më të mirë, e ndihmuan dhe më në fund kur ai ftoi Wilmën dhe djalin e tij, ata u kënaqën. Më vjen shumë keq, Wilma. Bir, përtatësia ime na kushtoi plot 20 vjet. Më vjen shumë keq. E po, Rip më në fund pati një familje të lumtur. Nëse vizitoni Rip Van Winkle-in në një natë të kthjellët me hën, do ta shihni atë të rrethuar nga fëmijë që nuk lodhen të dëgjojnë historitë e asaj që i ndodhi në atë natë të çuditshme. Në pyjet e çuditshme, në majtë maleve të çuditshme Catskill. Historia e Ripit do të përfundojë gjithmonë kështu. Mos u bëni si un fëmijë, bëni detyrat tuaja nëse ju pëlqejnë apo jo. Mos harroni, nuk ka asnjë justifikim për dembelizmin.